Apollonia dhe Tomori e kanë mbyllur në barazim pa gola takimin e fundit të fazës së tretë në grupin e play-offit. Ndeshja ka qenë e qetë dhe me pak raste për të dyja skuadrat, që më shumë kanë studiuar sesa kanë stulmuar njëra tjetrën. Pjesa e parë ka qenë tërësisht apatike për të dy skuadrat, duke mos krijuar asnjë moment rrezikshëm në portat respektive. Ndërsa në të dytën, ritmi është shtuar dhe më shumë raste ka pasur Tomori për të shënuar. Fillimisht është mesfushori Hyseni, që vetëm me portierin Çakun ka dalë të shënojë, dhe më pas kapiteni Paja, që një goditje standarde godet traumën e portës. Me këtë barazim të dyja skuadrat nuk ndryshojnë asgjë në renditje, me Tomorin që e mbyll këtë fazë treti dhe Apollonia në vendin e pestë.